është shumë vonë që Maqedonia të merë ndonjë rekomandim pozitiv për fillimin e negociatave për antarësimin në BE, u shpreh ish raportuesi për Maqedoninë në Parlamentin Evropian, Richard Hovit. A i tha se kohë së fundit Maqedonia po shkon në drejtim të gabuar, me gjithata i shpreson që të ndërojt kahja. A i shtoj se duhet pa tjetër sa më shpetë zbatojt marveshja dy qërëshorit, pasi nuk kas pa kohë për të humbur. Në lidhje me vizionin tim për muajnë tetor dhe nëntor të vitit të ardhshëm, me dëvërtet thjesht nuk do të jenë rekomandimet e njëta këtë herë. Shpresoj që të mos jenë negative, me gjithat besoj se do të jetë rekomandim që të përmbajk shumë kushte dhe shumë kualifikime, të cilat besoj se do të lenë pasoja. Më vjen keq për këtë, me gjithat mendoj se është rënd të gjende zgjedhje. Shpresoj që vitin e ardhshëm do të kemi zhvillim demokratik dhe të mundemi që përsëri në raportin e ardhshëm të marrim rekomandim pozitiv dhe pastaj të punohet në antarësimin e Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Ndërsa kryesuesi dhe zëvendësi i grupit të socialistëve dhe demokratave progresiv Gjani Pitela tha se duhet patjetër të zbatohet marrëveshja. Dhe shpreson që e njëjta të ndodhë në orët e ardhshme pasi sipas tij kjo marrëveshje do të mundsojë që të kërkohet nga Këshilli Evropian që të heqë pengesat dhe të hapë bisedimet për antarësimin e Maqedonisë në Unionin Evropian. Ai u shpreh optimist se gjithçka mund të arrihet dhe se nevojiten mundimet e ndërkombëtarëve dhe kapaciteti lokal. Ai porositi që fillimisht duhet të mbarojnë detyrat e shtëpisë dhe më pastaj të fitohet betejë ndaj euroskeptikëve. Unë tani më jam ofruar dhe kam thënë që do të jem këtu bashkë me Richardin dhe Knut. Megjithat, mendoj se mënyra më e mirë që të iket shkeljes së ligjit është që të ekzistojnë rregullat të caktuara dhe të njëjta të respektohen. Është e qartë se ne duhet të sigurojmë prezencën tonë këtu si persona politik nëse është e nevojshme. Parlamenti Evropian mund të vendosë që të jetë prezent në kornizat e delegacionit të Parlamentit Evropian, por mendoj se momentalisht nuk mundet të vendoset se a do të ketë nevojë për këtë. Ndërkaq kryesuesi dhe zëvendësi i grupit të socialistëve dhe demokratëve progresiv Knut Fleckenstein doli me porosin që të mos u besohet politikanëve pasi sipas tij ata nuk mund të gjithve t'u japin ato të cilën e meritojnë. Ai po ashtu bëri thirrje që të mos pritet të vijë vetë dita kur gjërat do të bëhen më mirë. Këto komente u bën në debatin e mbajtur sonte në Shkup me temë sfidat dhe pritjet e situatës së tanishme politike dhe perspektivat europiane. Në këtë debat tekst të veçantë u vendos ndaj zgjedhjeve të ardhshme të prillit, ku eurodeputetët thanë se do të ketë mbikëqyrje të rreptë që këto zgjedhje të realizojnë në mënyrë të drejtë dhe demokratike. Të njëjtën porosi pati edhe eurokomesari për zgjerim dhe fqinjësi Johannes Hahn, i cili tha se Brukseli do dërgojë shumë mbikëqyrës të cilat do të jenë garantues për zgjedhje të drejta dhe demokratike në Maqedoninë.